së drejtës nga shteti ligjor. Dhe ne nëse nuk ndajmë dot shtetin e së drejtës nga shteti ligjor, ne nuk mund të pretendojmë që të kemi një gjykatë të pavarur. Them shteti së drejtës sepse në demokracitë pendimore prevalon shteti i së drejtës, jo shteti ligjor. E them këtë sepse në fund fundit mbrojtja e lirive personale të njeriut, mbrojtja e lirive personale të cilët janë në imunitet kushtetues e kështu me radhë, janë ato që e bëjnë që i japin një valencë të madhe shtetit të së drejtës. Sali Berisha apo kushdo deputet tjetër nuk është një qytetar i zakonshëm. Është janë individ të cilët kushtetuta i ka veshur me imunitet. Pra, kushtetuta i ka veshur me imunitet për t'i mbrojtur ata nga institucionet, për t'i mbrojtur ata edhe nga inkuizicioni, siç mund të jetë nëse një prokurori, dhe siç ka ndodhur në rastin e Zotit Berisha. Dhe prandaj ligjvënësi me anë të kushtetutës, deputetët u ka dhënë një mbrojtje ligjore. Tani ti të thuash që është jo proporcionale lëvizja jashtë Shqipërisë dhe është proporcionale, pra i mbron atij lirin e detyrimit paraqitje, kjo është skandaloze, sepse tani unë nuk po hy fare faktit që i jep të drejtën të ikë jashtë Shqipërisë, por nuk i lë mundësinë të dalë në arrest i shtëpisë, sepse kjo kështu kuptohet, nëse kështu do përkthehet, pra kur të dalë vendimi. Kështu që unë mendoj që ky ka qenë një nga ato vendimet, asë mish, asë peshkë, dhe si çdo vendim tjetër që ka dhënë kjo gjykatë kushtetuese, se unë nuk di, pak të në gjithë këto vite, që kjo gjykatë kushtetuese të ketë dalë, të jenë ngritur në lartësinë e integritetit që ka një gjykatë e tillë, të japi vendime kundërore. Shikoj, gjykatat kushtetuese, Flavio, nuk ndërtohen, nuk janë gjykata fakti. Ajo dje ka polë si gjykatë fakti. Ajo dje ka gjykuar është gjykatë fakti. Më kuptoni, kjo është skandalozja. Sepse një gjykatë kushtetuese flet mbi arsyeton mbi shkeljet kushtetuese. Ajo dje ka marrë tagrat e kuvendit të Shqipërisë, ka marrë dy tagrat e dy të tretave të kuvendit të Shqipërisë dhe dje ajo ka ndryshuar kushtetutën. Ajo dje ka bërë një norm kushtetuese tashmë në 73.2 të kushtetutës. Tani ajo e ka shfuqizuar atë pikën 2 të nenit 73 të kushtetutës, ku thotë që për masat e sigurimit ndaj përheqjen e lirisë ndaj deputetit. Dhe kështu që kjo tashmë është, jemi një, si thonë, në një gjendje krejt kaotike, jemi dhe pa kushtetut, po jemi edhe pa gjykatë kushtetuese. Ky është thelbi gjë që ne duhet të diskutojmë sot. Këtu problemi nuk është thjesht Sali Berisha. Këtu problemi